Deri në datën 4 gusht, maturantët kanë të drejtë të përzgjedhin 10 programe studimi në formularin A2. Aplikimi bëhet online për mes portalit Uallbenia. Ndërkohë për të diskutuar mbi këtë çështje, Arjan Xhelaj na bashkohet në studio, drejtori i rrjetit akademik shqiptar. Zoti Xhelaj, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje. Kemi afatin kohor deri në 4 gusht për të gjithat maturantë në Republikën e Shqipërisë që duan të aplikojnë dhe të bëjnë pjesë e portalit për të konkurruar për në universitet. Kur ka nisur dhe si do të jenë këto procedura të lehtësuara për maturantët këtë vit? Aplikimi ka filluar ditën e martë dhe deri tash kemi ecurit mirë. Mund të them nga rreth 20.000 maturantë, mbi 20.000 maturantë, të cilët kanë shprehur dëshirën për të vijuar studimet në Shqipëri, 12.500 prej tyre e kanë mbyllur tashmë aplikimin, kjo është shifra e fundit e aplikantëve, që do të thotë kanë aplikuar rreth 60% të gjithë aplikantëve, të cilët kishin mundësi të aplikonin këtë vit në universitete, nga 31.000 maturantë të këtij viti dhe viteve kaluara. Kemi rreth që kanë plotësuar formularin A1-A2Z. Do të ketë portali do të rihapur deri ditën e diel në ora 12 natës dhe jam mjaftueshëm ditë për të plotësuar formularin. Do të këshillojmë maturantët që të gjitha maturantët që kanë shprehur dëshirën për të vijuar studimin që janë konfirmuar në sistem, ta bëjnë aplikimin. Gjithsesi, edhe nëse nuk planifikojnë 100% të vijnë studimet këtu dhe presin një përgjigje, do të ishte mirë të bënin në aplikimin sepse do të ishte një shans më shumë të shpërdoloj zi që të bënin ata për të ardhmen. Ndërkohë zoti Xhelaj, do të kemi edhe faza të tjera sa i përket aplikimeve, po ndërkohë janë faza që vijnë pasi bëhen regjistrimet paraprake pranë universiteteve ku maturantët kanë fituar. Ka nga ata që evonojnë këtë proces dhe dëmtojnë sistemin për të tjerët? Jo, duhet pasë parasysh që kemi tre faza aplikimesh. Faza e parë aplikimeve është kjo që po zhvillohet tashti dhe mbyllet me përfundimin e regjistrimeve që përfundon datën 13 shtator, po ta shpjegoj pak më vonë. Kemi një fazë të dytë më njëherë pas përfundimit të raundit të parë të regjistrimeve, atyre që nuk u arritën të regjistrohen në raundin e parë, si dhe gjithë maturantët të cilët mbyllin me sukses provimet e vjeshtës, po dhe maturantët të tjerë që kanë mbaruar vitet kaluara, do i jepet mundësia besojnë fund gusht në fillim shtator me formularin A1-Z që ta riaplikojnë për të bërë pjesë e garës dhe pasot të kemi një round 2 të aplikimesh i cili është me një herë, dhe imë 3-4 ditë, pas realokimit të kuotave që bëjnë universitetet në përfundim të roundit parë, do të rihapet për aplikimet për raundin e dytë. Pastaj edhe nëse maturantët nuk arrin të regjistrohen dot edhe në raundin e dytë në degën që preferojnë, është edhe një round i tretë që është faza e lirë, që është në fillim shtatorit, ku maturantët nuk regjistrohen në portal, por shkojnë pranë universitetit. Gjithsesi regjistrimet bëhen në portal për arsyen e themi lishmërisë, filtrit mesatareve. Domethënë janë gjitha të njëjta rregulla që fillojnë nga raundi i parë aplikimeve deri në raundin e fundit aplikimeve janë njësoj për gjithë maturantët. Nga eksperjenca që kemi, të paktën ky është viti që vijon portali Uallbenia, rreth mbi 75% e maturantëve arrin të regjistrohen që në raundin e parë. Në ka një ecuri stabil 75 njerë dhe më shumë. Dhe kjo të regon që edhe portalin dhe vite është maturuar dhe maturantën dhe kam përthitur dhe atë modelin se si është ecuria e portalin. Pra nuk është se hasen problematika se për këtë regjistrimit apo aplikime? Nuk kemi pasur asë një problematika aplikime, është maturantët e din, janë 10 preferenca, janë të pandryshuar në dhe vite, ata mu zhe 10 preferenca. Do të gjithmonë që meren të dhjeta, apo ka nga ata që e kanë bindin se mund të arrin të këdegët që duan dhe mund të aplikojnë për shëmbull me 3 apo 5 degë të radhitura? Janë të ndryshme ato, radhite nuk arën si farë, në më tonë nëse një degë e radhit parën të dytën të tretën të dhjetën, nuk arën si farë, rëndësi kanë rezultate, në më tonë në fund fare, të gjitha aplikimet ju shpërndahen në universitete. Universitetet bëjnë një renditje të maturantëve në bazë të rezultateve. Dhe aty del një renditje që quhet klasifikimi i maturantëve. Maturantët hyjnë në datën 27, në datën 27 kjo renditje bëhet publike nga gjitha universitetet në Uallbenia. Në datën 27 maturanti hyn te këndi maturantit me ID-n e tij dhe shikon renditjen për çdo universitet. Aty janë vënë disa ngjyra si indikator, ngjyra kuqe, ngjyra jeshile, ku aty ku është fitues, ai do të fillojë
mendoj regjistrimin, pastaj është vendimarrja e tij nëse shkon të regjistrohet ose kur është fitues, në fazën 48-orë të regjistrimeve. Janë gjithsesi 7 faza regjistrimesh, siç ka qenë vitin e kaluar. 48-orë, po. Që japin në 2 ditë, pra japin mundësi kohore po, për të regjistruar. Do të pasojë pasojë, edhe me datën 27 ku bëhet renditja e maturantëve, maturantët kanë dispozicion një ditë, në datën 28 për të shkuar pranë fakultetit, nëse ato mendojnë që renditja nuk është e saktë ose për llogaritja e pikëve, bëjnë ankimimin dhe universitetet kanë një ditë dispozicion datën 29 për të bërë rirenditjen. Si procedohet për të bërë këtë ankimim, pra nëse është bërë në regjistrim dhe pastaj ka aplikuar prapë për një fazë tjetër, jo, ka ndryshuar mendje. Ktu ka të bëjë me për llogaritjen e pikëve nga ana e universiteteve. Do të thonë ankimimi ka të bëjë me këtë, është pranë fakultetit, bën ankimimin, ka një komision që i lërzon dhe pastaj nëse ka patur raste kur ka patur edhe gabime që janë njerëzore. Ka raste të tilla kur diku nuk është llogaritur mirë dhe i bëhet rirenditja dhe bëhet riklasifikimi i maturantëve dhe rishpallet lista nga ana e universitetit, por është një proces që është thellësisht akademik dhe nuk ka të bëjë me portalin. Portali nuk bën renditje. Këtë do ta kemi parasysh maturantët që portali vetëm jep indikatorët ose tregon atë që ndodh në gjithë universitetin, domethënë sinkronizon të gjitha aplikimet e tij në universitet. Domethënë është për ta ndihmuar maturantin. Keni parasysh që shumë maturantë aplikojnë me 10 preferenca mbase në 10 universitete ndryshme. Ata do të ishin domethënë do të kishin një familje tërë që ndiqte procesin e regjistrimit. Në këtë moment ai e ka në portal, i shikon renditjen, e merr vendimarrjen vet, nëse ai do të regjistrohet, shkon regjistrohet 48 orë. Nëse jo, atëherë vijon ai procesi kaskad ku vendet e fituesve, pra ata që nuk vendosin të regjistrohen dhe presin një deg tjetër, ju kalon studentëve që janë më poshtë në listë në pritje. Dhe ky proces vazhdon dhe ka pasur gjithmonë një histori të mirë, nuk kemi pasur ndonjë ankimime. Për ata që janë regjistruar dhe rimendojnë zgjedhjen e tyre, po, përsëri mund të kërkojnë që të regjistrohen, po, pasi mund të kenë ndryshuar mendje dhe kërkojnë është një fazë komplet, faza e tretë. Kërkojnë një alternativë tjetër apo një deg tjetër. Data 14/15 shtator është dispozicion maturantëve për të bërë regjistrime dhe pastaj të futen automatikisht në raundin tjetër për të riaplikuar. Ka raste të kësaj natyre ku kërkojnë të regjistrohen? Përqindje të vogël. Domethënë, nëse në raundin e parë ne regjistrojmë diku ke po themi me 20.000 maturantë që kanë aplikuar si vjet, rreth 15.000 maturantë. Nga eksperjenca e viteve të kaluara kemi rreth 200-300, maksimumi 300 regjistrime që janë as 2%, shifër shumë e vogël, irrelevante. Ndërkohë nga ana e aplikimit, kemi edhe disa fakultete, disa universitete dhe fakultete brenda tyre që kanë një sistem ndryshe të rënditjes edhe të konkurimit. Kemi Universitetin e Mjekësisë, Arkitekturën, Sportet, Artet, që përveç aplikimit, pra që si çdo maturant tjetër, kanë edhe një detaj tjetër, pra një konkurim të hapur për të fituar një deg studimi pranë këtyre fakulteteve. Si procedohet? Mbas përfundimit të aplikimit datën 4, data 5 dhe 6 është në dispozicion të universitetit, i vjen të dhënë në dispozicion, ato fillojnë shkarkimin e dhënave, dhe brenda datës 6, universitetet do të bëjnë publike datat e konkurseve dhe listat, sepse mund të jenë emra në data të ndryshme konkurse, shtash deri në datën 23 ata duhet të përfundojnë gjithë procesin e konkurseve. Pastaj renditja formulat janë nga më ndryshme. Do të thonë ka universitete që marrin thjeshtësisht mesatarën e vendimit të qeverisë, që është mbledhja aritmetike përpjesuar me 2 mesatarës 3 vite dhe mesatarës provimeve të maturës shtetërore. Ka universitete që fusin themi kriteret të tjera për degë me zgjedhje. Mjekësia për shkak ka përveç mesatarës kriteret degët me zgjedhje dhe konkursin dhe e ndan me përqindje të caktuar numrin e pikëve që vënë. Janë sportet e artë që përveç notave kanë dhe testet kush për artë, themi ato testet e talentit dhe tjetër testin e themi përgatitjes fizike. Përgatitjes fizike. Arkitektura ka konkurs edhe ajo për degën e tyre, po ka dhe universitet të tjerë që bëjnë konkurse edhe në disa universitete private, jo publike, të cilat bëjnë intervista ose kanë konkurse, sidomos kryesisht për ato që ofrojnë degë arkitekture ose degë ndërtimi. Ndërkohë brenda të serëm dhe një gjopë publikun, për ata individ, qytetar, prinder që duan të qënë fëmijet të tyre edhe në universitetet private, si procedohet, fute një herë në gar, apo janë që në fillim të distancuar, pra nëse duan të shkojnë në strukturat private dhe nuk futen fare në sistemin e ULB-nja për të rënditur preferencat e tyre të degve? Jo,
ka qenë nga fillimi që çdo maturant nëse së dënë në universitet publik ose jo publik, nuk është relevante, a i do të aplikojme me Ulbenan. Dhe gjithë universitetet jo publike ka detyrimin që regjistrim të bëjnë në përmjet procesit të portalit të Ulbenan, maturantit nga 10 degët që zjetë mund zjetë degë publike dhe private si pas dëshirës ti, dhe procesit vjen i njëjtë. Pastaj procedura brëshme si është atyre disa respektojnë renditjen me bas klasifikimit. Ka shumë tjerë që bëjnë renditjen nominale dhe pastaj kush paraqitet do registrim. Nuk bëjnë dot asnjë aplikim apo regjistrim pa kaluar për mes halkës të rëndësishme që është Ulbenia. Ulbenia është portali që vendos bën aplikimin, po dhe kontrollon edhe mënyrën e regjistrimit, sepse duhet pasur parasysh që kemi tashmë disa vite që është kriteri mesatarës, që do të thotë me mesatarë mbi 6.5 maturantët mund të vijnë studimet bachelor dhe studimet e integruara. Ndërsa nën mesatarën 6.5 bën janë studimet profesionale. Do të pasur parasysh që oferta akademike është shumë e gjerë. Ka këtë vit kemi 660 programe studimi, janë shtuar 30 programe studimi. Në rang kombëtar, privat dhe publik. Privat dhe publik. Dhe kemi një ofertë shumë të gjerë dhe në programe dyvjeçare, që janë të programe profesionale. Kështu që gjithë ato maturantët që nuk e kanë arritur mesatarën 6.5, nuk do të ta kenë problem këtë, do mund të aplikojnë shumë mirë në gjithë ato programe dyvjeçare. Oferta akademike së tashme është gjerë. Sërish përmes portalit të Ulbenia? Po, përmes portalit të Ulbenia. Pra është halka kryesore që është master, pra e domosdoshme për të gjitha drejtimet. Portali themi master portali i cili bën mundësinë e regjistrimit dhe të lëvizjes të çdo maturante që fillon studimet akademike në Shqipëri. Po kjo është edhe për maturant të cilët vijnë nga trojet, por nuk vijnë me kuotat e veçanta. Kemi pasur edhe vitet e kaluar maturant nga Kosova, nga Maqedonia, që aplikojnë direkt në portal, kanë plotësuar formularin në INZ në kohën që ka qenë, po mund ta riplotësojnë tani, dhe të aplikojnë si gjithë maturantët shqiptarë në një datë. Kanë kuotat e veçanta universitetet për individ të kësaj natyre që vijnë nga, më themi, nga vendet të tjera fqinje, pra Kosovë, Maqedonia apo Malizi, apo bëhen pjesë e kuotave tona të përcaktuara nga vetë autoritetet? Jo, ka dy tipologji, ne nuk përcaktojmë kuotat. Kuotat përcaktojnë kryesisht nga vetë universitetet, ministria vetëm kontrollon lishmërinë dhe shikon kapacitetet e tyre. Pra është një rregullator i brendshëm. Po, ato, në përthëm, pak a shumë në vizit në një tatë kuota ka shtesat vogla. Ministria vetëm kontrollon kapacitetet e tyre, si akademike dhe ato temi infrastrukturore, dhe nëse ata i kanë kapacitetet, gjithë vit kemi pasur lëvizje kuotat e kuotës. Zakonisht orientohen kryesisht universitetet nga tregu i punës dhe shikojnë ku ka kërkesa më shumë, aty orientohen pjesë kuotave të resurseve dhe i reduktojnë në ato pjesë ku themi ka programe studimi që me vite janë saturuar dhe vjen duke ulur kërkesa. Dhe aty është mirë që të bëhen këto veprime sepse edhe maturantët do të ofruar mundësia për studiuar aty ku dhe tregu i punës i përthith shumë shpet ata. Historiku si ka treguar, sa kuota kemi ne për studentët që vinë për shumë nga Kosova, nga Lugina, nga Maqedonia apo Malizi? Vitin e kaluar për shumë. Në portalin në Ulbenia është tjetër, thashtë ata e njësot si gjithë shqiptarët. Qofshin të ka dhe aplikantë të tjerë që vinë nga Italia ose nga Greqia, që janë maturantë që kanë mbaruar studimet aty, do në studen Shqipëri, nuk kanë ndekë caktuar që nuk kanë arritur të fitojnë ato vënd dhe aplikojnë si gjithë tjerët. Kurse ata nga trojet kanë 10% të kuotave në dispozicion për janë kuotat veçanta që vinë vendosën nga ministria? Jo, aplikimi vendosën nga ministria jonë jo. Ato i vinë dispozicion shteteve përkatëse dhe vinë lista të cilë shkën dhe prezidentin universitetit. Dhe ata e bënë aplikimin në universitetin me listat që vinë nga këto shtete. Kurse të tjere, të aplikojnë se gjithë shqiptarët dhe janë kushtet barabarta. Përqindja është vështirë të dalloj, sepse ata marrin një matrikul si gjithë studentët shqiptarë dhe zore dallon se janë për shqiptarë, se kush nga ata aplikon, por kemi pasur raset veçanta kur na janë drejtuar për suport dhe dim që ka dhe aplikime të tilla. Dhe keni asistuar. Ndërkohë sa i përket degëve, preferencave, por edhe aty ku drejtohen maturantët shqiptar, vazhdon sërish Tirana të mbaj peshën kryesore të gjithë studentëve në rang kombëtar që tentojnë pra të futen në universitete brenda sistemit? Është Tirana që kanë përqindjen? Universiteti i Tiranës është më i madh, themi është universiteti elitar që ka universiteti i parë që
kanë pasur në Shqipëri dhe normal që orientohen drejt atij universiteti. Është një universitet që realizon kuotat në mas të lartë, gati 99%. Po, kryesisht në degët që janë të preferuara. Ka edhe programe që mund të jenë disa programe të gjuta UE-s në një degë tjetër që mund të ketë deficite sepse edhe kërkesa ka rënë. Oferta akademike ka qenë shumë e gjerë. Pas pasur që me 660 programe studimi, Ulbenia kur ka filluar rreth 9 vite më parë, ka pasur rreth 450-460 programe studimi. Dhe tash kemi një shtesë pra, gati një dekadë 200 dhe ca programe më shumë. Programe, do pas pasur që numri studentëve ka një rënje të lehtë, por do të thënë rënja e numrit studentëve krahasuar me rritjen e programeve është disproporcion, për që do ketë gjithmonë do ketë në të ardhmen programe të cilat nuk do kenë numër të mjaftueshëm aplikantë. Ndek që nga viti në vit, nga që nuk kërkojnë nga studentët, rrezikojnë të mbyllen. Marrim rastin e gjuhës ruse, gjuhës frënge, pra brenda universitetit dhe fakultetit të gjuhëve të huaja, apo padal në rrethe, apo edhe tek universiteti bujqësor. Janë shumë dek studimi që në fakt nga autoritetet tona u cilësuan edhe si pjesë e programit kombëtar, duke asistuar edhe nga ana ekonomike pra të studentë që mund të bëjnë pjesë këtyre programeve me mbështetje monetare ekonomike. Rrezikojnë sërish të mbyllen edhe këtë vit? Jo, le të ndajmë. Degët proletar kanë një ecuri të mirë. Mbase jo, në më ka një ecuri të mirë sepse janë ato komponente që i përmendët, ndihma që jep qeveria për pjesën e financimit të shkollës, heqja e asaj pagesës për vitin mësuesor, që i bën atraktive, po edhe i bën atraktive dhe jo vetëm për këtë arsye, po edhe për arsyen që janë degë të kërkuara në treg, domethënë degë që janë degë të universitetit bujqësor, duke pasur edhe themi atë formimin e ekonomisë Shqipërisë ku një pjesë e madhe është drejtuar drejt pulësisë. Atëherë tendenca për këto degë rritet, është një punë që do të bërë universitetet rajonale me këto dhe universitetet bujqësisë, po është një punë e mirë. Domethënë universiteti bujqësor është aktiv në pjesën e promovimit të programeve. Ka degë dhe në universitetet rrethe, po dhe në universitetet private, të cilat ndër vite ka ardhur kërkesa duke u ulur dhe ne shikojmë që vit për vit universitetet kanë sjellë një listë me programe të cilat ato nuk i bënë inaktive. Nuk i mbyllën plotësisht, por i bënë inaktive për disa vite kur shikojnë që kërkesa nuk është, po do të pasur parasysh që universitetet nuk janë vetëm për pjesën akademike, ka edhe kërkim shkencor, pra ato degë të ta që rrezikojnë që nuk kanë numër lart studentësh, stafi akademik mund vijojë pjesën e kërkimit shkencor, pjesën inovative, dhe të vijojë jetën akademike edhe me një numër limituar studentësh, mbase në ciklin e parë, po mund të ketë studentë që janë të interesuar për të vijuar studime të master. Do të pasur me që mor rastin e Universitetit të Tiranës, Fakultetin e Gjuhës së Tuaj, aty është parë tash një diversifikim dhe një profilizim ku tipet mundësia për shembull po marrim rastin me që u përmendjo ruse të së gjuhë tjetër që tipet rasti studime në histori dhe në letërsi ruse, studime për kthim rus, dhe domthonë kjo bën më atraktive për maturantët që nëse dikush mbase është i prirur të bëjë një nga ato profile dhe të ketë një mundësi më të mirë. Zoti Xhela, edhe një pyetje të fundit. Ashtu siç e ka treguar historia brenda universiteteve në rang kombëtar, por edhe në Tiranë kryesisht, cila është dega që mbetet sërish on top? Po e marr me grupime. Dega on top është mikse e përgjithshme. Do të thotë mikse e përgjithshme e zëron kuotat sepse është edhe degë unike. Do të thotë universiteti i mjekësisë ofron degën e mjekësisë përgjithshme, ndërsa dy universitete jo publike që ofrojnë të mundësi studimi, janë rreth 650 kuota në total. Të cilët e zëron brenda një kohë shumë shkurtër, mikse e zëron brenda 2-3 fazave të para kuotat. Degët e shëndetit përgjithsisht janë shëndeti publik, infermeria, e gjithë somatologjia, e gjithë degët e mjekësisë pas pandemisë filluan të kenë një boom sepse u pa që nevoja e kërkesës në treg, jo vetëm vendas, po edhe tuaj. Informatika, teknologjia e informacionit është shumë e kërkuar sepse duke qenë se pjesa më e madhe e shërbimeve ka kaluar online si në Shqipëri po dhe jashtë, mundësia e punësimit edhe themi në distancë, ka shumë trinj që e bëjnë të përzihet sepse duke ndërtuar në Shqipëri ata kanë mundësi të punojnë për kompanitë tuaja, e bën më të lehtë dhe më atraktive këtë lëndë. Është parë edhe këtë vit që kemi për shkak një rritje të numrit programeve në teknologjinë e informacionit dhe besoj që edhe me vitet e ardhshme do vitin rritje kjo kërkesë sepse është një tendencë botërore.
Pastaj ngelen degët klasike do ngelen gjithmonë, por aq nevoja sa ka tregu i punës, po kuptoj që është dhe pjesë saturuar. Arkitektura ndërtimi, dhe aty ka një kërkesë, duke parë dhe zhvillime në vend, ku ka një kërkesë të ardhe për to. Pastaj ato degë që janë degët, themi që kanë mesata 9.4.5, që janë sport e artë, dhe ato i zërojnë kuotat mirë. Programi dy veçara ka një rritje, parë nga viti parë arsimi aplikimit. Arsimi profesional. Gjithë arsimi me pjesa e diplomës profesionale ka një rritje që po vjen, është një tendencë për gjithë ato maturantë, do të bëjë një punë më madhe sepse shikohet edhe tek pjesa e atyre maturantëve që kanë aplikuar më një anëzën dhe kanë shpërë dëshim për studiuar, gapi më i madh është te maturantët poshtë mesatarë 65, sesa te maturantët me mesatarë lartë ose ekselent, do të vijoj punë në universitete për të përthitur këtë grup maturantësh për programet dyveçare. Falenderoj shumë që ishe me na. Mi duhet, kënaqësi.